Derisa të rimarim sinjalin nga Kushtim Sadiku atje në Ohër, do të bëj për pak minuta moderatorin, me që duke që pas parashikimit nuk do të ketë marveshje dhe do të talë karriken e analistit. Para se të kaloj tek Mollisha, i cili besoj që edhe do t'i takoj bukur shumë vëmendja, Kavrani ka, s'ka marveshje, dhe a e kuptuat kur do të zbëhet si pas kryeministit? Fillimisht, marveshje ka, dhe këtë konfirmoi zoti Borrell, këtë konfirmoi zoti Vučić. Unë fillimisht nuk e di kush e ka informuar kryeministrin ton që do të shkoj në Ohër për të bërë një nënshkrim, sepse gjithë kemi folë që në Ohër do të jetë një mundësi për të bisedu, për të dizajnu atë çka pikrisht tha zoti Borrell në kontekst të aneksit, kush do të merë përgjësi, kur, si dhe detalet të tjera, të cilat janë urgente dhe njëherë. Unë kretë qka pata mundësit kuptojnë nga deklarata zoti Kurti, është që ai po kërkon ende kohë, dhe gjuha në të cilin ai po risjell tek votuesit, tek kosovarët në përgjësi, një, do thotë, vazhdimin e një bisedimi të gjatë më shumë se 9 orësh, është që pala tjetër nuk nënshkruaj. Kjo nuk është fillimisht përgjësi e ti, janë, do thotë, facilitatorë të cilët kanë atë përgjësi, kështu që më rëndësi është që marveshje ka. Mirë, Artan, po, ka marveshje apo s'ka marveshje? Sërish tek pika, a janë pajtuar pale që nga nesër të zbatohet diçka apo duke që ende? Ne thamë edhe më herët që do të gjitha arsyet indikonin që do të ketë marveshje. Realiteti është që okay, unë e kuptoj që shumë nga elita mediale, politike, etj. Do të gëzohen, do të festojnë pak këtë normalizimin e Kurtit si politikan, sepse e kam pas nga pak edhe personale të tjerë e tjerë faktin që Kurtin e të kalumen asnjëherë nuk është vendos në këpuset e vendimarëve në deklaratat e ti. Mirë po, e vërteta është se kjo marveshje ka qenë e pandalshme. Kjo marveshje është kërku prej Shteteve të Bashkuara dhe Perëndimit, dhe Kurti u përballë në mënyrën më brutale me realitetin e forcave në teren, do të thot, realitetin e forcave e pam, do të thot, Serbia nuk u obligua në njohje, nuk u obligua në përkrajit Kosovës në integrim në organizata ndërkombëtare, fitoj asociacionin si që është pritur, dhe madje arriti edhe të mos e nënshkruaj dokumentin. E nuk bëhet fjalë që nuk do të ketë kurfa ndryshime kushtetuese në Serbi, nuk do të ketë kurfa dokumenti zyrtar mrena institucioneve të Serbisë, etj. Tash të dy palët, do ta... nuk ka normalizim. Kjo është një fitore klasike e Serbisë, mirë po kjo është prit. Ne i kemi pas ditë e mira në qershor 99, në shkurt 2008, ky kompromis nga pala kosovare është prit, politikisht tash do të interpretohet nga qeveria jonë dhe nga qeveria e Serbisë si triumf. Politikanët rival do të mundohen të maksimizojnë tash profitin në raport me garën me Kurtin, mirë po unë mendoj që ka qenë vendim i duhur, sepse çdo vendim tjetër do të ishte më i dëmshëm për Kosovën. Nuk e di sa do të kishim fitu, ndoshta vetëm humbje kohe, në qovë se Kurti nuk do të pranon të këtë marveshje, do të shkakton të zgjedhje të reja, ndoshta do të shkakton të ndoni sankcion, ndërkëmtar, etj. Tensione, nuk kemi pas nevoj për ato, të presim tash këto përëndimet që janë bo nga përëndimi. A do të ketë fillim implementim të liberalizimit të vizave në fillim vitit arshëm, sa përkraje financiare do të marim, dhe a do të marim ndonjë mbështetje të vërtet reale në integrim në organizata ndërkombëtare si Këshilli i Evropës, Partneriteti për Paqe, dhe ndoshta ndonjë organizat tjetër. Mirë po, Kosovën po e presin, do të tash, një vit i bisedimeve të ngarkuara,
për themelimin e autonomisë asimetrike, gjithashtu po e presin vite, ndoshta dekada, të punës sistematike, graduale, me shpresën se do të shkojmë duke e forcu gradualisht subjektivitetin ndërkombëtar, duke u integru në organizatën ndërkombëtare. Kam përshtypjen që tash është duke më dëgjuar edhe Sadiku Kushtrim. Mirë se u ktheve në rolin e natyrshëm, unë për pak minuta të zëvendësova. Është koha që Mulliçaj të jap versionin e tij pas gjithë kësaj që e them, me që besoj që Gavrani dhe Mustafa i dhanë opinionet e tyre. Unë duke se nuk do të kem më drejt jap opinion, se kam thënë që nuk do të ketë marrveshje, ju po më bindni që ka marrveshje. Besoj që është koha që Mulliçaj të maksimalizoj këtë moment, si që tha Mustafa, se politikanët rival të Kurtit do të maksimizojnë këtë moment kritike për të. Menis?